I keni pas ofertat pa sinqerta, sa po i tha. Veç bën pyetjen pse keni shkuar në zgjedhje, në rregull jemi. Po re, i tha, ofertat e keni pas. Unë mbuloj zakonisht pyetjet më ndryshme Po jo, se që unë jo, përgjigjem edhe në pyetje të drejtpërdrejtë. Po vendosë veç një san pikën. Po. Pse mas 28 dhjetorit që Vjosa Osmani ju shërbej 5 vjet, e shtrydh si limoni, edhe në fund ja u qitë 28 dhjetorin edhe qëtë peloje. Këto tjera, këtë janë pallavra. E thash, Albin Kurti, Çfarë, kjo fjala pallavra është po mu Jo, jo, përdor vene pa atë s'po ven, lën. edhe ndonjëherë pa Rrëfimi, qëllim veç pak, jo, po keq. ngo. Po Se ti më thoni ka le pas le kandidat, shihet hidhur, kandidat, nuk kam jo, mirë me nuk është përdor me gjithmonë, serioze. a vëren Po se vetëm le ta përmbyllëm, Po, tregoj no, do që- të them me ty, Çollak, kemi Është- kosa Hajde, do. po jo, se kush Ja bën një nuk koleg më jon duket fair. Jo, analiza 40 shiu minuta, apo shkruaj. jo, Nuk jo, përgjigjem nuk më duket se u fair. ngritën 30 u ngritën minuta, disa 40, disa na kemi çështje edhe prej përfaqësuesin e zotit RV-s, Drenori jemi e prej të zotit morë opozitë. Çollaku. 40 minuta është Adnani të i fol, domethënë 40 minuta jemi të i fol veç për opozitë. Kur gjë si jemi të i fol për Jo, vetë s'foli, s'foli për opozitë, nuk foli për. Apo Drenor, vazhdo, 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 ti për televizor në këtë proces opozita. Drenor, vazhdo. Nuk mundesh me mos me fol për presidentin, mos pastaj me fol kthehemi me për Çollakun, opozitën. vazhdo Drenor. Pro, unë i thash aty ku pse ka rreziku, ose pse realisht po shkon vendi në zgjedhje, në aspektin ose në ka kanë vështrimi i jonë me vetëvendosen që kemi përfaqësuesin e tyre.